Do të kalim në një lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e PD-s Belind Kliçi dhe më pas me kronikën. Protest është lajmë mirë, ka pa fund arsye që sot qytetarët të rinjt, shqiptarët dalin protest. Keni bërë ftesën e Partisë Lirisë apo jo? Se bëjmë ftesat Partia Lirisë është në opozitë, është në protest për ditë kundra qeverisë. Kështu që nuk ka nevojë për ftesën time. Faleminderit ju.